të mbetura, ne do të flasim pak me Adia. Na tregoi pra që ka kaluar 5 aborte spontane, më pas erdhi djali. U bëre mjeke e vetes ama gjatë kësaj faze. Sepse në historinë që na tregove, mjekët fillimisht në abortin e parë trajtuan si diçka që mndodh, më pas ata mbritën në përfundimin që është e vështirë për të mbetur sa zën ka patur. Ata nuk mbritur ndonjëherë në ndonjë përfundim. Përfundimi erdhi mbasi erdhi dhe djali im. Thjesht unë nxita që t'i futem një rrugëtimi që pastaj më bëri që t'jem në këtë pikë që jam sot. Për gjithë ata që nuk më njohin, unë tashmë jam e certifikuar për problemet hormonale nga Institute of Integrative Nutrition. Jam trajnere shëndeti për femrat në support të gjithë shëndetit të grave. Dhe mora këtë rrugëtim pikërisht sepse nga vetja ime duhet t'i jepja zgjidhje vetes time, pavarësisht se zgjidhja asnjëherë në konkret nuk është i dash për ardhjën e jetë të djalit tim, sa ato e mendoj edhe sot e kësaj dite që është një gjë hyjnore dhe nuk lidhet as me një integrator, as me një suplement, as me një dietë që ti do bësh për të ndryshove, Adia, konkretisht. Ndryshova komplet regjimin tim të jetesës, ndryshova ushqimin tim, ndryshova nivelin e stresit, ndryshova nivelin e stresit, arrita në atë pikën që por ajo vjen shumë natyrshëm, nuk vjen në një qast. Pas 7 viteve, ti thua stop. Stop, sepse unë do rigjej vetën time. Dhe gjatë rigjetis e vetës tënde, ti fillon udhton, ti fillon praktikon jogën, meditimin, i futesh një lloj regjimi jetese që nuk ka qenë si më përpara. Gjen Zotin, zhvillon shumë pjesën spirituale, unë në atë kohë isha shumë e dedikuar ndaj Padre Pios, që është një figurë katolike shumë e rëndësishme për gjithë ata që ndjekin katolicizmin. Shkoja bëja udhime pelegrinazhe atje sa herë pra radikalizova mënyrën në San Giovanni, di rotondo. Radikalizova mënyrën time të jetuarit, të menduarit, duke mos pretenduar më asgjë. Do më thënë, nuk është që mendoja që duke bërë këtë do më vi fëmija. Jo. Kjo ndodhi. Dhe, naturisht, fillova studimet, certifikimet, do më thënë, ju futa një rrugëtimi tjetër. Unë isha abonuar në gjitha revistat e endokrinologjisë në atë kohë, mbaj mend që më vini në inbox çdo javë. Kështu që ju futa edhe në një farë mënyre, sepse doja të kuptoja më shumë, është ajo që tha doktori. Femrat në Shqipëri nuk e din kur ovulojnë. Dhe ti, në qoftë se nuk ke probleme hormonale apo ginekologjike, s'ke pse ta dish, nuk të duhet, në qoftë se ti ngel çfarë zanë në muajin e parë pse duhet. Ndërkohë që unë isha kështu, masja temperaturën, shifja sekrecionin, e dia për mund të shkur ovuloja, e dia sa ditë isha pas ovulacionit, e dia kur i priste, e dia kur madje edhe djalin kur kam ngel çfarë zanë, e kam kuptuar 3 ditë para. 3 ditë para se të më vinte cikli. E ndjeja e kuptova, sepse e njeh javën e fituar. Prandaj ka fituar. Po prandaj si thash në tak, fakë ka gjetur tak sa ka dal pap me erë. Vetëm nëse mund të na tregosh momentin kur ke marr djalin, kur të ke marr djalin në gjoks. A është e rëndë? Aty pastaj janë momente normal, ngashërimi, momente frike, momente emocioni. Është ai lëmshi i emocioneve, të gjitha emocionet janë bashkë. Tash, më thoni pak, lindët vetëm me operacion? Me operacion sepse unë isha në lindje me rrezik. Pse? Edhe gjatë gjithë shtatzanisë. Unë kam bërë 2 heparina në ditë gjatë gjithë shtatzanisë, i bëja vetë çdo ditë. Unë nuk e di çfarë është. Enoxeparina është medikament sepse kisha sindromin e antifosfolipideve. Po. Edhe dy heparina janë gjilpora që bëhen dyherë në ditë deri 3 muaj postpartum. 12 muaj. Kjo është njihet në shkencë, sindromi antifosfolipidik është autoimun. Dhe ai nuk pranon shtatzanin. Mirë, më thonë që jemi në fund, okej, përshëndetemi këtu atëherë. Faleminderit shumë, faleminderit që ishit. Faleminderit. Faleminderit, takohemi përsëri në Shihe Shtëpia.